Kjo sot që ku me ndodhë, s'ku me ndodhë mua për 100 vjetë tjera, besoni, kusht të haqu që to? Për i Gjermanisë, a? Bean puzzle thiret, jelly beans, thiret kjo, për ta shumë në gjiroj edhe me telefon. Pse? Se kur e cilin që të mu po edhe kjo, që një tash? Vesh një minut, tash unë, që që kështu na e qesim. Jan duhet të kërkash është. Që, vesh një minut. E tash jeni të e po që të kam e erë, vesh të prysim. Tash jeni të e po që të kam e erë, me po njëgjiroj edhe këtona. Na kena me cilë që to që shtu, nëse mbjen mu na i një qëtu që si prej bombonave, duhet me hongër që to, po mos haroni si qëtu, që to bombonave që këqeni që ko. A di një shok? Njona është e mirë, njona është e keqe, para me do kena... pi? Ushqimi dhe qenit. Ushqimi qenit është kësi kaladon të përdhon ko edhe gjithë qka ko të përzime që t'i mranda. Hajde, ti por. Ama ti marrë një, qeni. Një minut du me mbajt në ngojës, du me pështiju, du me përpiju në tome, deka. Që e atë kesa, atë jemene? Miro, që ako mranda? A unë në mërë? A bo i me nëzirë që to? Ja. Se? Se me të po bo në nëzirë. Kuku qëfar e roka i vjene? Ajde, e të ojë. Kuku qëfar e roka i vjene? Ajde, e të ojë. Prej po këqyri njëra po cilët. Po, mirë. Që ta shpja fës me njëra? Hajde. Atë i shalë nuk më bimë një qëka ketë. Hajde, një qalë që në qenë. Ha, portokal. Portokal. Dy që si jënë. Që që kjo është? A vej që kjo është? Oko, në një një që kjo, që? Që kjo është? Njëna me ma shumë ku që njëna me... O, që po s'ko dhe, cilët bjenë. A je sigur që qëta me njëna? Ashtë e mirë. Ashtë e mirë. E përbim me? Jo, uaj e ko. Ashtë e të? Ve. Ashtë e mirë. Tha është pas me bëksi video. Ashtë e mirë? Du të me mbaj pa. A më bërë me hongër, po në... Uve që një gjallë kjo mos bje, ko edhe qokolat, edhe... Pa kje që? Si me hongër, që si të qenit. Kune jam, vështë, kjo provë. Provë, kryu ma shpejt. Dhe që qallë jo. U, përpako. Kara që ke kusja, që ke do të më kone mirë. Po, që ke... Pjeshk do të më kone kjo, provo? Po, pjeshk. Hajt. A, është të mila? Po, pjeshk, aha. Për e me? Kukko. Ta shku më gullu në petë njëri. Pja, lo e kom qatë e në hojë. A ta bërë njëre provë, ose jo për cili. A, kur zhjo? Kur zhjo? Yes! Qëka kjo? Qo e qeni? Njo për të kaftëm, e ose qokolatë që në anëca ose e qeni? Njo është për ushqimi qenit, njo qokolatë. Qenit.
se sa jedan čudu. Kola Terion. Ajde, da zivne, fest. Če se ovo nema? I to da se... I ovo je čokolada, smo. Zelena? Zelena? Čokolade. Primer? Ti kiredni taš. Čokolade. Užil. Opet vi. Vidješ on. Jesu. Vi, opet. Sor, i vrite. Ajde, ajde. Ja džerbar še tu. Čio džerbar, cilo. Čio koji ki? Pa dođe. Ja še kjo. Jo, jo. Jo, sa, pol. Ma je njo piđa ti ne. E kjo oš ti? Me... Me džerbar ti me... Kjo, kjo, kjo oš, kjo oš, obršan. Pe tak si viđa pa? Haj. A če kjo? Pa da će to vaće to? Vaće to. Kako? Čekaj, ovo ti loš ne vidim. No gdje se ću tu? Ču spi. Jo, čekaj, jedan od Karotević. A, čekaj, kto, kto, kto? Čo da ne, ajde. Lajn, čaoš lajn. Ajde, ajde. Čaoš lajn. No gdje, ajde. No sa štiman. Ajde, štinem gore. Limon! Prima? Aha. Čvar foti je. A ovdje ima to? Ne, mi je, jer se kođo. A za cilje se. Čekaj, po to kao? Skomo, skoče se mi. A ako mogu gleda? Ja, narđit, sko. A ni taš nije ki radim? Jo, jo, pet. Pa jo, skoče? Jo, jo. Jo, ti je ki tam radim, da se bijem tu ki ovo, ono je radim. Jo, jo, ti je se zdivne, skaro se, skaj nam časine. Pa skoče? Jo, skoče ne dvo. Pa ti tu još naš rad dvije toš. Čekaj ovo što je? Ti je, ti je. Evo sam, mi na pet. Sad ti je strah. Kusam jer limone je. Evo pet. A, nja prišetinu je dvije. Sivne. Po. Pošnja. Limon. Jo, soš, soš, soš. Po, po, će to, će to dvije. Što, će to? Jo. A po? Će to dvije, će to. Tri co, gledam. Cudan, gledam, ti je mislim. Tri komezak ili će tako ima? Ne, tri komezak, dizajna prvo. A u imen drugu? Ja, sve. A? Hajde. Prijet. Ovo neću. Psi me mogu grbari! A bo vek še? O, a ti čako, si pelena, je na mutre, pa di pelena. Ja, ti čako. A ne ne pomeste. Ja. O, je ne je! O, si. O. O. E, a ošte mi je prej čokolates? O. A ošte mi je prej čokolates? A ošte mir prije čokolates? Hajde. A ošte mir prije čokolates? Hajde, mola se smo mojim umašom. Hajde, gudo. Z. Z. Če gurbljeno? Čenit. Išao vas i bjena jak putin. Znamo. Cilu moj. Maša, maša. Ti se vam rada? Počere, a jeni, hodet. Lijeva se to, nešto. Čenit. A jeni. Aj. Štinem gojima. Što je goj se mjuti, a snijeram u kraju kjeće. Ima štine, štine goj, s kojom meni pijem, štine. Jo. Poljnik. Ej. A ja se gama. Ajde. Miro, miro.
Se preparar. Janet. Se preparar, contigo e ti posso. Adia. Ela me vai, mas shumë boi, mas... Jo, mas... ma English... Yes! Ah!
干净点的，不喷。哦，我那尿脏，你天天尿的都是尿泡。啊的。别叫。是，下一个尿不干。Ska mo, trabet putin. Hajde demo. Ovo će si u gradu une. Hajde. Hajde probo pa. Probo pa. Što je nekako? Hajde sva den. Hajde. Što je nekako kao šo pa? Kao šo? Ha, putin pa skada. Pa ja pa. Ep se poji. Šije vidonašme.